të krijuar në shëmbëlltyrën e Zotit. Te Psalmi 139, vargu 14, nëse ju kujtohet ky psalm, edhe psalmisti flet në fakt për gjithdijshmërinë e Perëndisë, në fund fare thot unë do të kremtoj sepse jam krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Nuk e di sa nga një herë ne mendojmë për gjithë shka që nga rrethon që është e mrekullueshme. Dhe nuk e di sa herë ne japim lavdi Perëndisë dhe lavdërojmë Perëndin për çdo gjë të mrekullueshme që ne shikojmë, shijojmë dhe vlerësojmë. Por e japim ne lavdi Perëndisë. Dhe psalmisti thotë, unë do të kremtoj sepse jam krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Por mendoni pak për një moment për trupin ton. Trupi ynë është vërtet manithës, por mban rreth 60%, 65% mbas edhe 70%, nuk e di, ujë. Pastaj 20% e peshës ton është vetëm kocka. Pra 65% ujë, 20% kocka, nuk e di se çfarë përshojmë, 10% që tjetër, nuk e di se çfarë jemi. Por gjithashtu, nëse ju jeni një rritur edhe keni një peshë pak a shumë mesatare, mendoni pak se çfarë arrim ne në 24 orë. Joni disa fakte vërtet manitse. Zemra jon rreth 103.689 herë. Gjaku ynë udhëton rreth, sa mendoni? 168 milion milja. Ju merrni frymë rreth 23.040 herë. Ju thithni rreth 12.4 kubik ajër. Domethënë mos të mbarojmë ajrin këtu brenda. Ju hani rreth 1.5 kg ushqim, pra varet, por flasim për një person mesatar, jo si gazi. Vesha ka më gazi. Pastaj ne pim diku te 2.74 litra ujë. Dhe pastaj nxjerrim rreth 3.6 kg. Domethënë nga arë. Pastaj ne flasim në mënyrë mesatare si njerëz rreth 4800 fjalë. Nuk e di keni menduar ndonjëherë sa qelizë të trurit vëmë në përdorim për rreth 24 orë. 7 milion qelizë të trurit vëmë në përdorim çdo ditë. Ose nëse marrim vetëm zemrën e njeriu, mendoni se sa e vështirë do të ishte për një inxhinier të kësaj kohe, pra flasim për këtë kohë, që të projektonte një pompë me këto specifika, që janë karakteristikat e zemrës. 75 vjet pritshmëri jete, pra 2.6 miliard cikle, që bën ajo të ciklet e gjithë e një pompe. Nuk kërkon mirëmbajtje. Dhe zemra jonë, flasim për një person që nuk ka nevojë për kapital, regjim ose ndërhyrje kapitale, por zakonisht nuk ka nevojë për lubrifikim, nuk ka nevojë për mirëmbajtje. Pastaj prodhon diku nga 0.25 kuaj fuqi në 1 kuaj fuqi. Pesha nuk i kalon më shumë se 0.3 kg. 300 gram peshë është zemra mesatare e njeriu. Pastaj kapaciteti që rre është 7.570 litra. Pastaj valvula duke u hapur diku nga 4.000 deri në 5.000 herë në orë ose për orë. Tani ne të gjithë mund të manitemi nga çfarë Perëndia ka krijuar, apo jo? Dhe në këtë trup njerëzor, megjithatë do humbasim ose të mos kapim çështjen kryesore. Para sa kohësh pash një libër të shkruar ose ka qenë një besoj është një libër shkruar nga kohë e gjatë, por gjithmonë në fakt më vjen her pas here në mendje një libër shkruar nga Etem Ruka. Është sa di unë edhe biolog edhe ka qenë, nuk e di nëse është politikan akoma, por ka shkruar një libër me titullin Truri, mrekullia e natyrës. Mjaft interesante. Natyra bën mrekulli, pra natyra ka krijuar asgjëja me fjalë tjera, ka krijuar një tru të mrekullueshëm si truri jon. Asgjëja pra bën mrekulli. Por ideja është këtu që ne mund të mrekullohemi edhe një herë me trupin e njeriu. Maniten gjithë njerëzit, por vend që te atribojmë Perëndisë, ja atribojmë asgjës, ose nuk e lavdërojmë Perëndin. Ne shqetësohemi një herë kur trupi ynë nuk funksionon mirë. Një herë trupi ynë mos ashtu fillojmë ankohemi, apo jo.
Por sa herë e lavdërojmë Perëndin që trupi ynë, pjesën më të madhe të kohës, funksionon si duhet. Që jemi krijuar në mënyrë të mrekullueshme. Psalmisti thot, ne jemi bërë në mënyrë të maniqme dhe të mrekullueshme. Pra ideja kryesore që duhet të dalë deri tani është kjo që ne nuk jemi këtu rastësisht. Ne nuk jemi këtu se thjesht aksidentalisht ndodhen pra molekulat, atomet, dhe gjithçka lëvizet dhe krejt aksidentalisht ne u shfaqemi. Ne jemi krijuar, që do të thotë që ne jemi krijuar nga një krijues. Perëndia na ka krijuar neve. Por çështja që shtrohet është si ndodhi kjo. Pse na krijoi neve Perëndia? Edhe përgjigjen na jep sigurisht fjala e Perëndisë, edhe ne jemi te libri i Zanafilës, dhe herën e kaluar ne kemi parë tek vargjet 1:25, kemi parë që Perëndia është mbreti sovran i universit, që krijoi mbretërinë e tij të mirë me fjalën e fuqishme ose me fuqinë e fjalës së tij. Edhe ne kemi parë tre aspekte ose tre të vërteta të mrekullueshme të Perëndisë. Dhe ne kemi parë çfarë Perëndia ka bërë ose ka përfunduar në 7 ditë, edhe ne jemi te dita e 6 sot. Por nëse shikojmë të gjithë dokumentimin që na jepet në lidhje me krijimin që ka bërë Perëndia, është vakt tepër e mrekullueshme. Domethënë përfituroni pak më. Ju lutem, lejoni vetëm të maniteni, pra ju lutem mos hajdeni këtu mbas idenë, okay, këto i diun si të vërtetë dhe kështu që më thuaj në gjë tjetër që nuk e di. Le ta afrohemi te krijimi për të adhuruar Perëndin. Pra krijimi ekziston për t'i dhënë lavdi Perëndisë dhe që ne ta adhurojmë atë. Pra mos u afroni tek predikimi, thjesht, okay, unë i di këto gjëra. Edhe gëzojmë që ju dini, por jetojmë ne në dritën e atyre që ne dimë. Që Perëndia me njohurinë e tij të pafundme, zgjuarsinë, zotësinë, fuqinë e tij të pafundme, krijoi këtë univers të kaq të madh, kaq të ndërlikuar. Në 6 ditë ose në ditën e 7 përfundoi gjithçka. Mbani mend që Perëndia krijoi kohën, krijoi hapësirën, krijoi edhe materien. Dhe pastaj shikojmë me radhë që ai si fillim fare krijoi gjithçka nga asgjëja dhe mori vetëm 6 ditë për të krijuar gjithçka që ai ka krijuar. Krijoi në fillim tokën, ai ishte, na thuhet, në fillim pa trajt, pa formë, e zbrazët dhe errësirë, dhe në fillim krijoi dritën, dhe pastaj ndrau dritën nga errësira, pastaj ndau ujërat, ndau tokën nga ujërat, pastaj në radhë në ditën e 2-3 radhë mbushi ujërat, mbushi tokën, dhe gjithë në radhë, dhe shikojmë në të gjitha, çfarë shikojmë? Fjalën e fuqishme të Perëndisë. Perëndia flet dhe gjithçka bëhet. Gjithçka është nën kontrollin e tij të plotë. Ai bëri gjallësat e detit, bëri edhe kafshët e tokës. Por imagjinoni, nuk ka rëndësi se çfarë e madhe, sa e vogël, sa e komplikuar që është gjëra, ai fillon në mëngjes dhe mbaron në darkë. Ai është nën kontroll të plotë edhe të kohës. Në dita e 6 në fakt është dita e kulmit të krijimit të tij. Ai krijoi gjallësat, po krijoi edhe njeriun. Por edhe një, mendoni pak për një sekond, sa e mrekullueshme, harku kohor që ai përdor. Mund ta shkruar edhe në sekond. Por merr 6 ditë. Ne shikojmë që Perëndia nuk varet nga koha. Pra, ai krijoi një elefant, krijoi edhe një insekt në sekond. Pra çdo gjë krijohet në mënyrë të maniqshme, menjëherë përfundon gjithçka brenda kohës. Dhe ai flet edhe një herë. Dhe çdo gjë bëhet, çdo gjë krijohet sipas fjalës së tij. Ai është mbreti i universit. Pra ai është që kontrollon gjithçka, pavarësisht se çfarë ai po krijonte edhe një herë. Çdo gjë i bindet në mënyrë të përsosur fjalës së tij. Edhe ne shikojmë që ai është Zoti i ditës së parë, të ditës së dytë, ditës së tretë dhe ditës së shtatë, që ne do shikojmë herën tjetër. Pra gjithçka është nën kontrollin e plotë të fjalës së tij. Por sot do të ndalemi pikërisht tek vargjet, do ndalemi te vargjet 26 deri në 31, edhe ne do të lexojmë si fillim këto vargje dhe do të lutemi që Zoti të na flasë përmes fjalës së tij. Edhe për çudimin kanë dalë këtu pa libër, kështu që më lejoni të marr librin në sekond. Pra ne hapim Bibla të Zanafila kapitulli 1, dhe do lexojmë vargjet 26 deri në 31, dhe pastaj do të lutemi shkurtimisht që
se cili prej nesh përgatis zemrat që Zotit na flas përmes fjalës së tij. Pra lexojmë vargjet 26 deri në 31. Pastaj Perëndia tha: "Ta bëjmë njeriun sipas shëmbëlltyrës sonë dhe në ngjashëm me ne, dhe të ushtrojë sundimin e tij mbi peshqit e detit, mbi zogjtë e qiellit, mbi kafshët e mbi gjithë tokën, mbi gjithë rrethqanorët që zvarritën mbi dhe." Kështu Perëndia krijoi njeriun sipas shëmbëlltyrës së vet, sipas shëmbëlltyrës së Perëndisë e ai krijoi mashkull e femër. Dhe Perëndia i bekoi dhe Perëndia u tha atyre: "Jeni të frutshëm, dhe shumëzoni, mbushni tokën e ushtrojeni dhe sundoni mbi peshqit e detit, mbi zogjtë e qiellit dhe mbi çdo qenie që lëviz mbi tokë." Dhe Perëndia tha: "Ja, unë po ju jap çdo bar që lëshon far, mbi sipërfaqen e mbar tokës, dhe çdo pemë që ka fruta që përmbajnë fara. Kjo do t'ju shërbejë si ushqim. Dhe çdo kafshë të tokës, çdo zogu të qiellit, dhe çdo gjëje që lëviz mbi tokë dhe ka jetë në vetvete, unë i jap çdo bar të gjelbër si ushqim." Dhe kështu bë. Atë Perëndia pa të gjitha ato që kishte bërë dhe ja, ishte shumë mirë. Dhe u bë mbrëmje dhe bë mëngjes, dita e 6. Amen. Kjo është fjala e Perëndisë për ne sot. E lutem së bashku që Perëndia na flas përmes fjalës së tij. O Ti shenjtë, Perëndia ynë, Atë ynë, e dhimbë si bitë tu. Na fol o Zot përmes fjalës tënde. Fol siç folën në krijimin tënd. Dhe çdo gjë u bin fjalës tënde. O Zot, asnjëherë fjala jote nuk kthehet mbrapsht. Unë lutem o Zot që fjala jote nuk do të kthehet mbrapsht, pa bërë pikërisht atë çfarë ajo thotë. Dhe kjo mund të ndodhë vetëm nëse Ti flet në mendjet dhe në zemrat tona. Na fol o Zot në mendjet dhe në zemrat tona. Lartësoje emrin tënd, bekoj shpirtrat tanë, bekoj jetët tona për lavdimin tënd. Me emrin e Birit tënd të dashur ne lutemi. Amen. Pra, pyetja kryesore që ne do japim këtë mëngjes është pse Perëndia krijoi njeriun. Edhe mesazhi kryesor është, meqenëse ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë, për të përfaqësuar atë në mbretërinë e tij të mirë, që ai ka krijuar, që ne ta gëzojmë dhe sundojmë, vetëm Perëndia mund të na kënaqë përmes njohjes dhe bërjes të vullnetit të zbuluar në fjalën e tij. Dhe faktikisht ne do shikojmë tre qëllime të Perëndisë: kujdesin e tij për njeriun dhe rrjedhime për mbretërinë e mirë të Perëndisë. Pra, tre qëllime, kujdesin që ai tregon për gjithçka, për njeriun dhe gjithë krijesat e tij, dhe pastaj në fund fare rrjedhime për mbretërinë që Perëndia ka krijuar. Dhe nuk do lexojmë të gjitha, por do të ndalemi dhe do të zbulojmë ato një nga një. Por së pari, shikojmë që Perëndia krijoi njeriun në shëmbëlltyrën e tij si qenie personale për të mbajtur shëmbëlltyrën e tij në botën e tij apo në mbretërinë e tij. Dhe ne shikojmë këtë në vargun 26 dhe 27. Dhe çfarë kemi parë deri tani? Ne kemi parë që Perëndia ka krijuar, pra është në gjithçka, dhe jemi në ditën e 6 në fundin e krijimit të tij, dhe kemi parë që nga fillimi që gjithçka që ai ka projektuar, gjithçka që po bën Perëndia, ka një qëllim të vetëm dhe një objektiv të vetëm. Si mendoni? Kush është qëllimi? Jemi ne. Janë njerëzit. Pra gjithçka që ai ka krijuar deri tani, çdo hap i krijimit të tij, mënyra se si ai e ka bërë çdo gjë, është që në këtë planet do të banojnë njerëzit. Të përgatiste pra një ambient të përkryer për ne si njerëzit e tij. Njerëzimi ka qenë gjithmonë dhe është akoma në qendër të planit të Perëndisë. Këtë, në fakt, edhe shumë shkencëtar e vërtetojnë që nuk është e pa imagjinueshme, domethënë mënyra se si është ndërtuar ky planet që na përshtatet kaq mirë neve. Do thotë që është krijuar për neve. Edhe në ditën e 3 çfarë kemi? Kemi shfaqjen e tokës. Toka do të ishte vendi ynë ku ne do banonim. Toka po boi gati në fakt të banonte njeriu, edhe që të prodhonte gjithë barat, gjithçka që i duhet njeriu. Edhe në fakt vim tani këto vargjet e ka kulminante e krijimit të gjithçkaje që ka bërë Perëndia. Raca njerëzore edhe një herë është në qendër të krijimit të tij. Gjithçka që ai krijuar është pikërisht për njeriu. Dhe Bibla na tregon që do të vijë një moment kur çdo gjë në fakt që ai ka krijuar, përveç njeriu, do të shkatërrohet. Në fakt Bibla thotë që qielli dhe toka do të kalojnë, dhe ai do të krijojë një tokë të re dhe një qiell të ri, në cilën ne do të banojmë. Pra çdo element i këtij universi do të zhduket, vetëm njeriu, njerëzit e shpënguar nga Perëndia që do të jenë përjetësisht me Perëndin, do të mbeten, por ai do të krijojë një qiell të ri dhe një tokë të re.
Me fjalë të tjera, edhe një herë me fjalët e një politikuesi thonë, me fjalë të tjera, shfaqja e krijimit përgatit skenën në cilën do të luhet saga e madhe e shpengimit të madh. Pra përgatitet domethënë nga krijimi, rënja e njeriu mëkat dhe pastaj na shpaloset neve gjithë puna e Perëndisë shpenguse, çfarë ai do të bëjë në botë për lavdinë e tij. Madje vetë biri i Perëndisë, ne shikojmë më vonë, mas 4000 vjetëve në llogarisën që jemi në vitin e parë të krijimit, dhe kanë kaluar 4000 vjet nëse jemi të saktë në këtë gjë. Perëndia vetë vjen në botë si njeri. Pra është e mrekullueshme. Megjithëse krijimi edhe një herë ndodh në 6 ditë, krijimi i njeriu të zë vendin më të madh, edhe në vazhdim shikojmë që në qendër të krijimit dhe gjithçka që bën Perëndia është njeriu. Edhe në kapitullin 2 do ta shikojmë pikërisht që kapitulli 2 rimerr edhe një herë rifokusohet te kapitulli 1 duke na folur më shumë prapë për krijimin e njeriu. Dhe pse u krijua njeriu, do ta shikojmë në javët që vijnë. Por pyetja që ne shtrojmë edhe një herë, si u krijua njeriu? E para kemi parë që njeriu u krijua në shëmbëlltyrën e Zotit, por çfarë do thotë kjo? Njeriu i parë dhe ne jemi krijuar në mënyrë personale të veçantë nga Perëndia për një marrëdhënie personale me Perëndinë dhe ju lutem duhet ta kuptojmë këtë gjë mirë, sepse nëse nuk kapim këtë pastaj asgjë tjetër nuk do të ketë kuptim. Adami, në fakt njeriu i parë, u krijua në mënyrë të veçantë dhe në mënyrë personale nga vetë Perëndia. Kjo duket edhe nga fjala që ai shpreh, megjithëse ai përdor pak a shumë të njëjtën formulë të krijimit Perëndia tha, por shikojmë mënyrën personale se si Perëndia adresohet në krijimin e njeriu. Shikojmë pak edhe një herë vargu 26. Pastaj Perëndia tha, është e njëjta formulë që e krijimit, por pastaj thotë le ta bëjmë njeriu thotë sipas shëmbëlltyrës sonë dhe në ngjasim me ne. Pastaj vim te kapitulli 2 vargu 7, ju lutem nëse jeni te Zanafila 2:7, thuhet, atëherë Zoti Perëndia formoi njeriu nga pluri i tokës, i fryu në vrimat e hundës një frymë jete dhe njeriu bën një qenie e gjallë. Zanafila 2 përshkruan gjithashtu që Eva, gruaja e parë, u krijua nga brinja e bashortit të saj, që është vargu 22. Pra vini re, Perëndia merr shumë kohë në krijimin e njeriu, edhe na tregon shumë në lidhje me krijimin e njeriu. Kështu që burri dhe gruaja u krijuan në mënyrë individuale, personale, në mënyrë të veçantë nga Perëndia, sepse ne jemi në fakt të veçantë dhe me një vlerë tepër të veçantë për Perëndinë. Njeriu u krijua ndryshe nga kafshët. Në fakt kjo vërtet riafirmohet edhe te Zanafila 5:1-2 që do shikojmë kur shkojmë atje. Por njeriu edhe një herë është akti përfundimtar, si thua, është kurora, është maja, si thua, çdo gjë që krijon Perëndia. Dhe jemi pikërisht në këtë moment që na tregon që njeriu është krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë ndryshe nga çdo gjë tjetër. Pastaj Perëndia tha, por më njëherë fjalët që vijnë më mbrapa thotë le ta bëjmë njeriu sipas shëmbëlltyrës sonë dhe në ngjasim me ne. Kjo shpreh fakt një qëllim krejt ndryshe nga gjithçka që ai ka krijuar deri tani. Pra deri tani ka thënë kjo për shembull dielli do shërbejë si ndriçues i madh, hëna do shërbejë si ndriçues i madh. Por shërbej kujt? Jemi ditën e 4. Kë do të ndriçoj hëna? Kë do të yjet? Kë do të gjithçka që ndodh deri tani. Po vim në pikën përfundimtare që është krijimi i njeriu. Apo jo? Dhe Perëndia krijoi edhe njeriu në mënyrë personale. Dhe një predikues thotë mjaft mirë, ja bukur thotë kështu. Shkrimi në mënyrë të qëllimit përdor për emra të tillë për të shprehur lidhjen e veçantë të afërt me këtë aspekt të krijimit të tij. Pra është një aspekt tepër i veçantë që Perëndia, domethënë që e krijimit që ai po bën tani. Kjo vendos në marrëdhënie personale midis Perëndisë dhe njeriu që nuk ekziston në asnjë aspekt tjetër të krijimit. As me dritën, as me ujin, as me një krijesë tjetër të gjallë që ai ka krijuar. Ai nuk ka asnjë marrëdhënie personale me këto gjëra të tjera në të njëjtin kuptim që ka me njerëzimin. Pra vini re, atë dashurinë e veçantë të Perëndisë ndaj nesh. Ndryshe nga çdo gjë që ai ka krijuar. Vëmendjen e tij të veçantë ndaj nesh. Perëndia është i mirë. Por le të shikojmë shkurtimisht, nuk ndalemi shumë këtu, shikojmë që na zbulohet diçka e veçantë në lidhje me Perëndinë përsëri në vargu 26. Perëndia Trini është ai që krijon njeriu. Dhe vini re te vargu 26 për herë të parë në Bibël, Perëndia paraqitet me përemra vetor, por në shumës. Nëse kuptojmë nga ana gramatikore. Dhe në vend që ta thotë le ta bëj unë, pra nuk thotë Perëndia le ta bëj unë, por thotë le ta bëjmë në shëmbëlltyrën sipas shëmbëlltyrës sonë dhe në ngjasim thotë me ne. Pra prezantohemi me njëherë lidhje me Perëndinë që është më shumë se një person.
është Perëndia, është njerius, por njëkohësisht është edhe shumës. Në fakt, fjala që është përdorur deri tani për Perëndin është Elohim në hebraisht, është përdorur 21 herë nga 25 vargje, dhe fjala Elohim në hebraisht është një emër në shumës, por që është njerius, që vepron në mënyrë njerius, njëkohësisht. Edhe këtu shumë si për emra vetor në vargun 26 e përforcon akoma më shumë që Perëndia është një qenie e vetme, por është më shumë se sa një person, është 3 persona. Nga thot tani që janë 3 persona, na zbulohet më vonë. Dhe në vargun 2 ne kemi parë gjithashtu që fryma e Perëndisë të fluturonte mbi ujërat, dhe kemi parë gjithashtu fjalën e Perëndisë që flet dhe krijon gjithçka. Pra kemi parë Atin që ka projektuar diçka, frymën që kontrollon gjithçka, dhe kemi parë edhe fjalën që flet gjithçka që është Jezu Krishti, që tashmë kemi parë neve tek Gjoni kapitulli 1, 1 deri në 5 dhe vargjet 14, ku Gjoni na ka thënë, në fillim ishte Perëndia, në fillim ishte fjala, fjala ishte me Perëndinë dhe fjala ishte Perëndi. Dhe çdo gjë që është krijuar, thotë, nuk është bërë pa atë, është çdo gjë është bërë me anë të Tij, dhe ky është Jezu Krishti. Pra Perëndia edhe një herë do të kuptojmë që ka ekzistuar përjetësisht, përgjithmonë, Atë, Birë dhe Frymë e Shenjtë, në 3 persona, në marrëdhënie të përjetshme me njëri tjetrin. Tashmë e kemi shprehur këtë në mesazhin e herë kaluar. Por Zanafila 26 pa u ndalur shumë na sugjeron neve për një lloj bashkësie, një lloj këshille brenda trinisë, duke folur në lidhje me krijimin e njeriut, që na tregon edhe një herë mënyrën e veçantë se si ne jemi krijuar. Gjithashtu shpreh një marrëdhënie të përsosur midis tyre dhe një qëllim të njëjtë, të qartë. Le ta bëjmë thotë njeriun, pra nuk kemi një diskordancë midis tyre. Pastaj vargu 17 thotë kështu Perëndia krijoi njeriun. Njeriu bën një qenie e gjallë, pastaj në Zanafila 2:7. Pra njeriu ashtu si kafshët ai lëviz, merr frymë dhe është një formë jete, domethënë që është i vetëdijshëm se çfarë ku është dhe çfarë bën, por ngjashmëria me kafshët shkon deri në një farë pike sepse ne jetojmë në të njëjtin ambient, ne kemi ngjashmëri kafshët. Kemi sy, vesh, dëgjojmë, domethënë gjithçka, kemi shumë ngjashmëri me kafshët, por jemi këtë ndryshe nga kafshët. Jemi në të njëjtin ambient, prandaj ne kemi ngjashmëri të madhe, por njeriu edhe një është një qenie krejt ndryshe. Pse? Sepse njeriu u krijua, Perëndia krijoi njeriu në shëmbëlltyrën e Tij, domethënë vendos shëmbëlltyrën e Tij mbi të, ndryshe nga çdo qenie tjetër që ai krijoi ose çdo gjë tjetër që ai krijoi. Dhe pika e tretë që ne shikojmë rëndësishme në të kuptuarin e kësaj vërtetë është që njeriu krijuar në shëmbëlltyrën e Tij. Dhe shikoni, thotë ta krijon njeriu sipas shëmbëlltyrës sonë në ngjasim me ne, dhe tani do të shpjegosh shkurtimisht të shumë qartë shprehjet shëmbëlltyra sipas shëmbëlltyrës sonë dhe ngjasim me ne janë shprehje paralele në hebraisht. Pra nuk është që shëmbëlltyra është diçka tjetër dhe ngjasimi është diçka tjetër. Kjo është një mënyrë e të folurit në hebraisht për të theksuar diçka, përdor shprehje paralele. Kështu që sipas shëmbëlltyrës apo në ngjashmëri me Perëndin, nuk e ka herë të parë mbi gjitha, nuk e ka fjalën për anën fizike. Perëndia është frymë, thot Bibla. Pra ne nuk ngjasojmë me Perëndin nga ana fizike. Perëndia nuk ka trup, qëra fjala. Por çfarë do thotë që njeriu u krijua tani në shëmbëlltyrën e Perëndisë? Dhe ju lutem, ndihni se kjo është e rëndësishme për të kuptuar se si ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Çfarë do thotë kjo? Vargu në fakt nuk na thot më shumë se sa kaq, se thjesht ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Por çështja është çfarë do të thotë që ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Fakti që njeriu edhe një herë u krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë do thotë që kjo na bën neve krejt ndryshe nga çdo gjë që Perëndia ka krijuar deri tani. Kjo na jep në fakt në vlerë dhe na jep neve si thua ose na bën neve të veçantë. Por edhe një herë çfarë është shëmbëlltyra? Tani fjala në hebraisht për shëmbëlltyrë vjen nga një fjalë që përdoret për gdhëndje. Në fakt tek Eksodi kapitulli 20, ne na shton shprehje që mos bëni gdhendje shëmbëlltyra të Perëndisë, që është e njëjta fjalë. Tani ideja cila është që njeriu është krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë, do thotë që njeriu është gdhendur sipas formës së Perëndisë, jo formës fizike, edhe një herë. Sipas shëmbëlltyrës që Perëndisë, sipas asaj kush është Perëndia. Në thellë pra na sugjeron që Perëndia është modeli sipas cilës ne jemi krijuar si person, sepse ne jemi person. Pra si person ngjasojmë dhe jemi sipas modelit të Perëndisë. Kjo nuk është edhe një herë vërtet për asnjë gjë tjetër që ka krijuar Perëndia deri tani. Pra ideja cila është që shëmbëltyra e Perëndisë është diçka e veçantë që ka njeriu, është diçka e veçantë që nuk gjendet tek asnjë krijesë tjetër. Prandaj Perëndia nuk e ka fjalën edhe një herë për anën e jashtme fizike, por e ka fjalën për as për
barën biologjike, por e ka fjalën edhe një herë për disa për ne si person. Pra, ideja është këtu që shëmbëlltyra e Perëndisë njeriu ka të bëjë me atributet frymërore, karakteristikat frymërore të njeriu që janë në ngjashëm me karakteristikat e Perëndisë, me atribute që kanë të bëjnë me që ne jemi në dieni për veten tonë, ne jemi një qenie morale, pra që kuptojmë gjërat, ne kemi dieni për Perëndinë, kemi dieni për të tjerët, pra në mënyrë të veçantë ne kemi dieni për Perëndinë. Pra, para se shëmbëlltyra e Perëndisë edhe një herë të prishej, tani siç është prishur, shëmbëlltyra e Perëndisë nuk është prishur fare, përpara se ne të binim në mëkat, Adami në fakt ndante, duhet të kuptojmë drejt këtë. Adami ndante, zotëronte faktikisht në një mënyrë të pastër dhe në një mënyrë të paprishur atributet e komunikueshme të Perëndisë. Pra, ato çfarë mund të na jepet neve nga Perëndia neve e kishim. Megjithëse tani kemi në mënyrë të zvetnuar. Sigurisht Perëndia është i plot fuqishëm dhe ne nuk marrim karakteristikën e plot fuqishmërisë. Por për çfarë kemi fjalë? Në thelb, njeriu krijuar në shëmbëlltyrën do të thotë që njeriu reflektonte çfarë? Reflekton shenjtërinë e Perëndisë, reflekton urtësinë e tij, mirësinë e tij, të vërtetën e tij, dashurinë e tij, hirin e tij, mëshirën e tij, zemërgjërsinë dhe drejtësinë e Perëndisë. Pra kjo është ideja që ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Tani sigurisht që shëmbëlltyra e Perëndisë përsëri përfshin edhe disa karakteristika në të cilën nga ana fizike ne pasqyrojmë Perëndinë, por do ta shikojmë pak më vonë, dhe që reflektohen në mënyrën se si ne jemi krijuar, të tilla si për shembull, do ta shikojmë më vonë, por ajo çfarë ne vlerësojmë më shumë, ne vlerësojmë për shembull bukurinë. Siç thotë Perëndia, krijuar çdo gjë e bukur, e mrekullueshme. Ne vlerësojmë gjithashtu aftësi ose më saktë kemi aftësi krijuese. Domethënë, imagjinoni se çfarë ka shpikur njeriu deri tani dhe vazhdon të shpikë. Është më e gjushme, reflekton krijuesin. Por deri në farë pike. Dhe reflekton dashurinë për shumëllojshmëri për atë njeriu. Tani sigurisht që edhe një herë përfshin, çfarë përfshin? Përfshin shqisat tona racionale, si për shembull, aftësinë tonë për të kuptuar parimet abstrakte, sidomos për shembull koncepte si drejtësia, e drejta, shenjtëria, e vërteta, mirësia, gjithë më radhë. Prandaj edhe një herë ngjashmëria hyjnore me Perëndin duket se përfshin edhe një herë aspekte të intelektit tonë shumë të lartë. Përfshin madje edhe aftësinë tonë për të arsyetuar. Kafshët nuk e arsyejtojnë për shembull. Si themi ne, kur nuk arsyejtojmë, si themi? Si kafsh. Nëse kafshët nuk arsyejtojnë. Apo jo. Kemi aftësinë për të zgjidhur probleme, kemi emocione si keqardhje, zell, zemrim, kënaqësi dhe gëzim. Të gjitha këto i shikojmë tek Perëndia, por në mënyrë të përsosur siç na zbulon në shkrimin e shenjtë. Por mbi të gjitha shëmbëlltyra e Perëndisë mund të përmblidhet edhe një herë do të kuptojmë në lidhje me natyrën tonë si person. Ne jemi persona. Jetët tona përfshin çfarë? Marrëdhënie. Përfshin që ne kemi bashkësi, ne jemi në gjendje të duam të tjerët, të duam gjithë çka që Perëndia ka krijuar në ngjashëm me veten e tij, që ne jemi me njëri, pra kuptojmë komunikimin. Ne kemi aftësi manicë për gjuhët, ne si shqiptarë sidomos. Mos e fundojmë thuaj. Ne bisedojmë, ne dimë se çfarë do thotë ndash mendime, për shembull, nuk mund të ulesh me një kafshë dhe flas mbash një bisedë të gjatë. Apo jo, por ne mund të ulemi me njëri tjetrin dhe mund të bëjmë një bisedë tepër të gjatë. Komunikojmë ide, kemi përvojë me njëri tjetrin. Kafshët pra nuk mund të bëjnë një diçka të tillë. Kështu që tani le të kuptojmë pra edhe një herë se çfarë do thotë që ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Por në mënyrë të veçantë dua të zgjatë pika C, tre pika kryesore. Njeriu krijua të ketë marrëdhënie në mënyrë të veçantë, marrëdhënie personale me Perëndin dhe këtu është rëndësishme për të kuptuar njeriun. Ju lutem, për të kuptuar problemet që ne kemi si njerëz, për të kuptuar problemet që ka njerëzimi, është e lidhur pikërisht me këtë pikë kryesore. Njeriu u krijua që të ketë marrëdhënie, është krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë për marrëdhënie personale me Perëndin. Perëndia vetë është Perëndi i marrëdhënieve dhe ne reflektojmë pikërisht këtë mënyrë si jemi krijuar për të pasur marrëdhënie. Por sparim me Perëndin, që ne jemi krijuar në ngjashëm me veten e tij, pra për të pasur marrëdhënie, sparim me Perëndin dhe pastaj me njëri tjetrin. Dhe mbajmë mend që Perëndia ka ekzistuar gjithmonë, atë birë dhe frymë e shenjtë, duke gëzuar në këtë marrëdhënie të përjetshme me njëri tjetrin dhe ne ngjasojmë pikërisht këtë lloj marrëdhënie që ne jemi krijuar. Kjo do thotë që asgjë në botë nuk mund të na kënaqë ne nëse nuk kemi marrëdhënie personale me Perëndin përmes Krishtit. Dhe se motra, më lejon të tërheq vëmendje. Një citim nga Agustini ai shkruan kështu: "Ti o Perëndina ka krijuar për veten tënde dhe zemra jon nuk do të gjejë prehje pushim derisa të gjejë prehje në ty." Ai po
sheku na thotë që derisa të njohim Perëndin me anë të Krishtit, me anë të besimit në Krishtin, ne nuk do të gjejmë kur prehje, kur nuk do të gjejmë kënaqësi në këtë jetë, as në jetën që do të vijë. Ne, në fakt, ne mund ta mendojmë, mua më mungon shtëpia, më mungon bashorti, më mungon gruaja, më mungon kjo, më mungon ajo shumë gjëra. Dhe është vërtet që këto mungojnë. Por asnjëra nga këto gjëra nuk mund të jap kënaqësinë e vërtetë që është të njohësh Perëndin dhe të kesh marrëdhënie me Perëndin. Problemi parësor dhe mbi gjitha rëndësishëm është që kuptojmë që njeriu është një qenje që mund të gjejë së pari kënaqësinë vetëm në marrëdhënie me Perëndin. Ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Dhe vetëm duke e njohur atë mund të kënaqemi, ndryshe asgjë do të na kënaqë. Kjo është çfarë na bën neve njerëzit. Dhe njeriu nuk është vetëm anë fizike, por ne kemi një shpirt të pavdekshëm. Ne nuk jemi thjesht qenie fizike, por edhe frymërore. Ne kemi pra edhe një shpirt. Kjo është çfarë na bën neve të ngjashëm me Perëndin. Fizikisht ne kemi element fizik, siç thash më herët, që jemi bërë nga pluri i tokës dhe trupat tonë në një moment për shkak të mëkatit tonë do të kthehen te pluri i tokës, nga kemi dalë, por nuk është ana fizike në që ne ngjasojmë me Perëndin. Megjithëse nga ana fizike edhe një herë shpreha pak më sipër, ne kemi karakteristika në fakt që shprehin ngjashmëri me Perëndin. Por natyra jonë e vërtet që ne ngjasojmë me Perëndin është që ne si persona jemi krijuar për qenë të përjetshëm dhe jemi krijuar për një marrëdhënie personale me Perëndin. Pra ne nuk jemi krijuar për qenë të vdekshëm. Ne jemi krijuar për Perëndin, për ta njohur Perëndin, për një marrëdhënie të përjetshme me Perëndin. Dhe ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Tij, dhe kjo nuk gjendet aq shumë tek ana fizike, por tek ajo ana që është si person, si qenje që frymërore që ne jemi, që është shpirti ynë. Pra ne jemi trup dhe shpirt. Por kjo nuk të thotë, edhe një herë ka përmendur disa herë dhe s'e kam shpjeguar akoma, si forma jonë fizike ka lidhje me Perëndin. Për shembull, pozicioni që ne ecim është lart dhe shikojmë nga lart. Kafshët gjithmonë shikojnë nga poshtë, apo jo? Ne jemi krijuar për të soditur gjithë krijimin e Perëndisë, për të parë gjithë lavdinë e Perëndisë dhe për të dhënë lavdi Perëndisë. Pastaj, kjo është një aspekt që ne reflektojmë lavdinë e Tij, por gjithashtu gjuha që ne flasim, aftësia për të formuar fjalë, kjo gjithashtu reflekton ngjashmërinë me Perëndin. Perëndia flet. Madje edhe fytyra jonë, mënyra të shprehurit tonë me si themi atë gjuhën trupore, përsëri ngjason me krijuesin tonë që ai është në gjendje të shprehet në miliona mënyra. Dhe ne jemi në gjendje, jemi krijuar si trup, si fizik që ne kemi të shprehemi në mënyra të çuditshme. Apo jo? Mjafton të lëvizësh pak vetullën dhe ne e kuptojmë se për çfarë ka fjalën. Ose kur buzëqesh pak, e kuptojmë se për çfarë ka fjalën. Kur zemërohesh pak, e kuptojmë se për çfarë ka fjalën, apo jo? Gjitha këto reflektojnë që ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Tij. Por megjithatë trupi njerëzor nuk është vendi ku ne shikojmë ngjashmërinë tonë me krijuesin. Por thash edhe trupi jon shërben si një mjet për të reflektuar ngjashmërinë tonë apo shëmbëlltyrën tonë Perëndisë. Dhe dëgjoni pak një autor të njohur, Henry Morris, thotë kështu. Ne mund të themi vetëm se megjithëse Perëndia nuk ka trup fizik, ai thotë e projektoi dhe formoi trupin e njeriu për ta mundësuar atë të funksionojë fizikisht në mënyra që ai vetë mund të funksionojë edhe pa trup. Për shembull, Perëndia mund të shohë, dëgjojë, nuhas, prek dhe flas. Pavarësisht se Perëndia nuk ka sy fizik, as vesh, as hund dhe as gojë, por i bën të gjitha këto veprime. Pse ne kemi gjithë këto veprime, edhe shikojmë, edhe dëgjojmë, edhe flasim, e gjitha, reflektojmë krijuesin, megjithëse trupi, Perëndia nuk ka trup siç ne, pra ai nuk dëgjon siç dëgjojmë ne, por ai dëgjon dhe shikon dhe bën të gjitha gjërat që ne bëjmë, por ne përdorim trupin, edhe ai vazhdon. Prandaj ka diçka në lidhje me trupin njerëzor që është e përshtatshëm në mënyrë të veçantë për shfaqjen e vetes së Tij, pra të Perëndisë. Sigurisht që ai e dinte që një ditë kur të mbushej koha e Tij, ai vetë do të bëhej njeri. Në atë ditë ai do të përgatisë një trup njerëzor për birin e Tij, dhe ai do të bëjë në ngjashmëri me njeriun, pikërisht siç njeriu ishte bërë në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Gjithashtu Zanafila një na mëson që në shëmbëlltyrën e Perëndisë është krijuar si burri edhe gruaja. Ne mos na ndohen vajzat apo gratë, që si burri edhe gruaja janë krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë dhe madje gjithë njerëzimi. Dhe këtë në fakt shprehet në vargu 26. Dhe shikoni thotë, pastaj Perëndia tha ta bëjmë njeriun sipas shëmbëlltyrës sonë në ngjasim me ne dhe të ushtrojë sundimin e Tij. Tani ideja në shqip këtu është që
Shqipa përdor njeriun si term i përgjithshëm, por në fakt në hebraisht është në shumës njerëzit. Pra në hebraisht është njerëzit ushtrojnë sundimin e tyre. Pra do thotë që gjithë njerëzit, gjithë pasardhësit e Adamit dhe të Evës janë të gjithë të krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë dhe reflektojnë shëmbëlltyrën e Perëndisë. Dhe kjo na tregohet gjithashtu edhe Zanafila 9:6, Jakobi 3:9. Kjo në fakt na tregohet gjatë gjithë fjalës Perëndisë. Kjo na ndihmon edhe një herë për të kuptuar çfarë do thotë që ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Pra kemi parë që ne jemi krijuar në mënyrë personale, në mënyrë të veçantë nga Perëndia për një marrëdhënie personale me Perëndin dhe asgjë s'mund ta kënaqë neve përveç se një marrëdhënie personale me Perëndin. Dhe gjithashtu ne jemi krijuar për të adhuruar Perëndin. Ne jemi adhurues të çmendur. Me qira fjala. Ose të adhurojmë Perëndin, ose të adhurojmë atë çfarë ka krijuar Perëndia. Ka shumë njerëz që thonë nuk shkojnë në kish, nuk shkojnë kudo, nuk shkojnë. Dhe thonë ne nuk adhurojmë asgjë. Në fakt, ato adhurojnë çdo gjë përveç Perëndisë. Çdo njeri është adhurues, me qira fjala. Adhuron paran, adhuron seksin, adhuron famën, adhuron pushtetin, të gjitha Psalmi 115 na thotë këtë. Pra jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Tij për të pasqyruar karakterin e Perëndisë në botë, të pasqyrojmë lavdhinë e Tij. Ne jemi shëmbëlltyra e Perëndisë që të lavdërojmë Perëndin. Pra kjo është ideja, çfarë do thotë që ne mbartim shëmbëlltyrën e Perëndisë. Tani çdo më thon kjo praktikisht ne përpara se të kalojmë te pikat e tjera. Mbas rënies së njeriu dhe mëkat, pra kur ne rebeluam ndaj krijuesit ton, ne u ndam nga Perëndia dhe ne lindim të ndarë nga Perëndia. Arsye pse ne nuk përjetojmë gëzimin edhe kënaqësinë e botë është sepse jemi të ndarë nga Perëndia. Dhe pikërisht kjo është arsyeja pse erdhi Jezu Krishti në botë, që të na kthente neve tek Perëndia dhe restauronte në ne shëmbëlltyrën e Perëndisë, atë për cilën ne jemi krijuar. Kështu që ju lutem, nëse ju jeni sot këtu, akoma nuk jeni besuar te Krishti, në mënyrën si thot Bibla, jo në mënyrën si mendoni ju. Duhet kuptoni që vetëm duke njohur Perëndin përmes Krishtit, me anë të pendimit nga mëkati, besuarin në Krishtin, ju mund të kënaqeni me të vërtetë dhe ju restauroheni për qëllimin për cilën ju jeni krijuar. Problemi ynë edhe një herë e përmenda pak më sipër është adhurimi. Ne adhurojmë ose Zotin ose krijimin. Problemet që ka njeriu është se adhuron krijimin në vend të krijuesit. E kemi parë tashmë te Romakëve 1 dhe Psalmi 115. Ato thotë që adhurojnë këto gjëra, janë bërë njësoj. Kanë humb thotë, por nuk hasin. Kanë sy por nuk shikojnë. Edhe kështu janë bërë thotë dhe gjithë ata që adhurojnë këto idhuj. Pyetja që unë kam shkurt është, a jeni ju i kënaqur sot? Kam një pyetje personale shumë e drejtë për drejt ndaj jush. A jeni ju i kënaqur sot? A jeni vërtet i kënaqur? Edhe ju mund mendoni që ju mungon diçka. Çfarë do që ju mendoni që ju mungon? Me lutjen që ju tregoj unë çfarë ju mungon. Jo. Për fjalë Perëndisë. Pyetja ime është e thjeshtë. A keni njohur Perëndin përmes Krishtit dhe apo jetoni në bashkësi të ngushtë, të përditshme me Jezu Krishtin në Perëndin? A keni një marrëdhënie personale me ta? Dhe marrëdhënie personale me dikë do thotë që ti flet çdo ditë me ta. Ti dëgjon çdo ditë prej tij. Unë nuk mund të kem marrëdhënie personale me derën, si mendoni? Çfarë bën? Nëse kam marrëdhënie personale me Perëndin, thotë që unë e dëgjoj atë, dhe ai më flet mua përmes fjalës së tij. Kam nevojë për të. Jezusi thotë nuk jeton njeriu vetëm nga buka, por nga çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë. Edhe çfarë na mungon sot neve është pikërisht një marrëdhënie e afërt dhe ngushtë me Perëndin. Dhe unë ju ftoj miq që gjithmonë më shumë të njohim Krishtin. Gjithmonë më shumë të afrohemi me ta. Dhe në kohën e tij ai do të jap çfarë do që ju mendoni se keni nevojë. Dhe në fakt të jetosh një jetë të shenjtë, të shenjërohemi, është gëzimi dhe kënaqësia e vërtetë. Ne në fakt mendojmë që shenjtërimi, kjo gjëra e shenjta, domethënë këto gjëra janë këtë, çfarë janë këto. Por në fakt të jetosh i shenjtë, të bësh si Perëndia, është gëzimi dhe kënaqësia e vërtetë e njeriu. Dhe në fakt një autor shkruan mjaft bukur, "O çfarë ka në këtë botë që ja vlen ta jetosh përveç pranisë Perëndisë dhe shërbimit ndaj tij. Unë ndjej një dëshirë që të djeg, që e gjithë bota mund ta njohë këtë Perëndi dhe të shërbejë atij. Vetëm njohja e Perëndisë dhe shërbimi ndaj tij të kënaq, në të vërtetë."
Dhe kjo është çfarë na thot Zanafilla kur na thot neve që ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e tij. Le të përpiqemi të kalojmë shpejt te pikat e tjera. Pa kemi parë çfarë do të thotë që ne jemi krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë. Së dyti do të shikojmë që Perëndia krijoi njeriun të ushtrojë dhe sundojë, ose që të ushtrojë sundimin, në fakt do kam shtuar një fjalë të padashe, e Perëndisë mbi gjithë krijimin e mirë të krijuar prej tij, duke shumuar shëmbëlltyrën e tij. Në fakt në vargu 26 na thotë në vazhdim çfarë? Që njeriu u krijua pikërisht jo vetëm në shëmbëlltyrën e Perëndisë, por për të ushtruar sundimin e Perëndisë mbi botën, dhe vazhdon këtë mendim edhe në vargu 28. Pra njeriu u krijua cili të jetë. Ne u krijuam që të jemi sovran mbi tokë, mbretër, që në shtrojmë, kontrollojmë dhe çdo gjë e përdorim për të mirën tonë dhe për lavdinë e Perëndisë. Sigurisht që ky urdhërim edhe një herë përfshin gjithë racën njerëzore, edhe pastaj do shikojmë te Zanafila 2:19 mësojmë që detyra e parë njeriu cila ishte. Pra Perëndia solli gjithë kafshët e u dha emrat, pastaj shikojmë diçka që ndodh që do të shikojmë më vonë, por gjithë ideja cila është. Racës njerëzore ju dha detyra që të ushtronte sundimin, të kujdesej dhe të kthente gjithçka për të mirën e tij dhe për lavdinë e Perëndisë. Fatkeqësisht kur Adami mëkatoi, ai në fakt humbi ca nga autoriteti që Perëndia kishte dhënë. Në fakt kur Adami dëgjoi djallin, ai humbi dominimin e Perëndisë, në fakt humbi dominimin e tij mbi tokën, dhe në fakt kur Jezusi i referohet vazhdimisht te Ungjilli sipas Gjonit, djalli i referohet si sunduesi i kësaj bote. Pra ky duhet fakt të ishte roli i njeriu. Por mëkati i vullnetshëm i Adamit bëri që ai të humbiste mbretërinë e Perëndisë, mbretërinë që ai supozuar të mbretëronte dhe humbi atë çfarë Perëndia kishte dhënë. Por Krishti do të kthehet për së dyti për të rimarrë mbretërinë e Perëndisë, edhe për të qenë sunduesi i botës. Ai tashmë e ka mundur liksin, ka mundur mëkatin në kryq, është mposhtur mëkatin, ka mposhtur djallin, ka mposhtur edhe vdekjen, dhe ai do të kthehet për së dyti. Edhe kështu që në personin e Krishtit, më në fund njerëzimi do të jetë në gjendje të mbretërojë përfundimisht mbi tokë dhe të vendosë mbretërimin pikërisht që kishte si fillim Perëndia, dhe ne dimë që Krishti do të mbretërojë mbi tokë për 1000 vjet, dhe pastaj vjen përjetësia, qielli dhe toka re, dhe ne do të mbretërojmë përjetësisht bashkë me Perëndinë. Tani kthehemi përsëri te vargu 26 të 7-8 kapitulli 1. Perëndia çfarë urdhëron? E urdhëron njeriu që të shumohej, prandaj njeriu u krijua si? U krijua edhe mashkull edhe femër, në mënyrë që ata të lindin sa më shumë njerëz që janë në shëmbëlltyrën e kujt? E Perëndisë. Pra, ideja këtu është që plani përsosur i Perëndisë është lidhje me martesën për një udhëtar të jetës dhe njëkohësisht me qëllimin e shumimit të shëmbëlltyrës së Perëndisë në botë. Perëndia krijoi njeriu thot mashkull dhe femër për një marrëdhënie të përhershme, burr dhe grua, si do shikojmë në fakt herë të tjera kur do herë që do jetë, që do flasim për martesën, kapitulli 2 vargu 24. Vetëm njeriu u krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë dhe pikërisht kjo shëmbëlltyrë në cilën ne jemi krijuar na don të mundur neve që burri dhe gruaja të jenë të vetëm dhe të kenë një marrëdhënie të tillë me njëri tjetrin. Kështu që çfarë shikojmë është që martesa themelohet fakt si marrëdhënia e parë dhe më intime të gjitha marrëdhënieve të tjera që gjithçka që ka krijuar Perëndia në tokë. Kështu që të dy thotë Bibla do të jenë një mish i vetëm, të dy do bëhen një, dhe kjo lloj marrëdhënie ja kalon çdo lloj marrëdhënie tjetër. Lidhja e burrit me gruan është projektuar të jetë një lidhje e përhershme, e pathyeshme dhe intime në mënyrë të patregueshme. Në fakt dëgjova nuk e di tamam, një grua që thoshte që nuk mund të rrijë me një burr, nuk shtyhet jeta me një burr të vetëm, sa gjithë jetën. Ç'më duan tha këto ligjet e martesës, ç'më duhet tha kjo martesa, unë do rri me të sa të kënaqem. Po edhe tha që s'kënaqem me të tha, do të them mirë pashëm do kërkoj për një tjetër. Interesante, apo jo? Por në fakt, problemi themelor i të gjithë këtyre personave është që janë në kërkim të një burr që është ndarë disa herë, është kërkim të një gruaje që mendon që ka gjetur atë gruan, se ka gjetur atë përsosurën, dhe është kërkim të përsosurës dhe gruaja është gjithmonë në kërkim të burrit përsosur. Problemi i vetëm që ato kanë është që nuk njohin Perëndisë. Zanafila 2 na zbulohet që burri u krijua në fillim dhe i vetëm pa gruan, dhe pastaj gruaja u krijua më vonë. Është interesante apo jo? Krijoi burrin një herë, pastaj krijoi gruan. Kjo nuk të thotë që sa ti thotë burri ishte i vetëm, por nuk të thotë që gruaja ishte një mendim më mbrapa, tha Perëndia.
Më bërë një gabim, tha burri që ka vetëm, tha. Çfarë ka nevojë? Kam harruar gruan. Ka nevojë për një grua, tha. Jo, ishte qëllimi I planit të tij që në fillim fare. Në fakt, e krijoi gruan, po nga brinja e burrit, edhe do shikojmë herët e tjera, nuk do zgjatëm shumë në këtë pikë, por u krijua për një marrëdhënie që të afërt të tillë midis burrit dhe gruas, për të qenë bashkëpunëtarë të përsosur dhe që së bashku të përmbushin qëllimin e Perëndisë. Megjithse, do të shikojmë më gjatë edhe një herë se çfarë do të shikojmë tek kapitulli 2 në lidhje me krijimin e gruas. Por urdhërimi është të jeni të frutshëm dhe shumëzoheni, dhe kjo I jehon për gjithë librit të Zanafilës dhe ne do të shikojmë. Në fakt Perëndia jo vetëm që donte një botë plot me njerëz, por ai ndërshprojëktoi burrin dhe gruan që të shumonin krijimin e Perëndisë, për të shumonin shëmbëlltyrën e Perëndisë në botë për lavdinë e tij dhe fëmijët në vetvete. Në fakt ne një ndër akoma ato bekimet e mëdha që ne përjetojmë, fëmijët në fakt një bekim I mrekullueshëm, kur shikon se sa pafajshëm mënyra se si gjithmonë ne kemi këtë bekim akoma të Perëndisë dhe janë në fakt bekimi I Perëndisë. Është një nga mënyrat kryesore që Perëndia na ka bekuar neve dhe na gëzon neve si qenje të tij. Dhe kjo na sjell një arsye tjetër pse është krijuar njeriu në mënyrë të veçantë, që Perëndia krijoi njeriu sikurore krijimit të tij për të marrë bekimin e tij. Në fakt thotë bekoi. Dhe ndryshe nga çdo gjë që krijoi, pra nuk është thjesht ajo formula që tha Perëndia, le ta krijojmë këtë dhe u bë, por njeriu e bekoi në kuptimin që si thua Perëndia I krijoi gjithçka për njeriu, sikurore krijimit, mbretëronte, sundonte, ishte krijuar në shëmbëlltyrën e Perëndisë dhe ai e bekoi dhe lulëzoi gjithçka mbi tokë. Imagjinoni një sekond. Lëzë më ne jemi kaq ankues, duke filluar unë e parë, nuk e di se nuk kam madhës ankues, jeni mos më të çudoni. Nuk kam në një madhës, do doja të kisha një fakt për të marrë vetëm time, jo për juve. Por ideja është këtu që imagjinoni Perëndia nuk kishte nevojë të krijonte një qiell kaq të mrekullueshëm. Një bimë të mrekullueshme, fruta të mrekullueshme, pafundësi, shumëshmëri, pafund. Ai mund të kishte bërë një qiell ngjyrë zezë, ose ngjyrë portokalli. Mund të kishte bërë disa fruta, disa gjëra, dhe mund të kishte bërë jetën mjaft monotone. Apo jo, edhe në fakt nuk kishte asnjë gjë. Ne jemi krijuar prej tij, edhe ai mund të kishte bërë gjithçka që na rrethon neve shumë më pak nga çfarë ai krijuar, apo jo? Por në fakt, thuhet tek e para Timoteu 6:14, ai ka krijuar gjithçka për ne që ne ta shijojmë dhe ta gëzojmë. Problemi dini cili është joni? Ne nuk e shijojmë dhe nuk e gëzojmë, por ne adhurojmë. Dhe bëhemi sklever ka asaj që ne adhurojmë. Ky është problemi jon. Perëndia na ka dhënë gjithçka për të na gëzuar. Çdo dhuratë e mirë dhe çdo gjë vjen nga Perëndia. Problemi ynë është që ne e kthejmë në idhull, e kthejmë atë dhe bëjmë atë gjë pikërisht Perëndi dhe adhurojmë në vend që ta shijojmë. Por në moment që dhe I vetmi që mund ta shijojmë, edhe vetmi që mund të gëzojmë është Perëndia, sepse vetëm ai është Perëndi, dhe asgjë tjetër nuk është Perëndi përveç atij. Por e dim që njeriu ka rebeluar ndaj krijuesit, se njeriu e di që ka një Perëndi, ai nuk jeton duke adhuruar dhe adhuruar pa ndëruar si Perëndi. Prandaj Jezu Krishti erdhi në botë të restaurojë pikërisht të shëmbëlltyrën e Perëndisë për të na kthyer neve tek Perëndia. E di që jam keq me kohën, por do doja për kuptimin tuaj, do të përpiqemi të shikojmë tani për kujdesin e Perëndisë përsëri për gjithçka që ai ka krijuar. E bekoi Adamin dhe Evën dhe ata gëzojnë gjithçka dhe janë në një botë të përkryer, në parajs. Nëse kishte parajs, kjo ishte parajsa. Asgjë nuk ishte prekur nga mëkati, çdo gjë që kishte krijuar Perëndia, Adami kishte një bashkëshorte ideale, kishte një ambient të përkryer me ushqim, çdo gjë, dhe vetëm një gjë ishte kërkuar që të mos të mos hante. Do shikojmë herën tjetër, por gjithçka është në mënyrë të përkryer. Vini re edhe një herë që Perëndia siguron gjithçka, siguron edhe për kafshët, edhe për njeriu. Por vini re, nuk e di nëse keni vënë re, që si kafshët dhe njeriu ishin vegetarianë. Pra nuk kishte mish ngrënës në krijimin e Perëndisë. Asnjëriu nuk kishte mish ngrënës. Gjithçka, po të shikonim me vëmendje, vargjet që ne shikojmë, bota ishte mbushur plot me ushqim.
të shëmbëllojshëm madje. Nga do që të hidhte syt Adami, kishte vetëm për të ngrënë. Burrat në fakt do të ishin qenë. Do më nga ta që të hedhë një syt, marrë diçka. Marrë diçka këtej. Kthej, po thon diçka tjetër më interesante këtej mbrapa. Ai që mrekullueshme ishte. Kudo që të hidhte syt, ishte mbushur plot me bekimin e Perëndisë. Ai na bëri, e bëri gjithë këtë për të na bekuar. Imagjinoni edhe njerëz si do të ishte bota, sikur kishin gjithë ato, por sikur mos kishim sy për ta parë, nuhatje për ta nuhatur, apo për ta shijuar. Imagjinoni gjithë ato fruta të mira, por nuk na shijojnë, nuk i ham dot. Gjithçka që ka krijuar Perëndia, e ka krijuar për të na bekuar. Perëndia bëri gjithçka të mirë, dhe ai bëri për të na bekuar edhe një njerëzinë. Dhe vargu na tregon neve që edhe tani, edhe mbasi mëkati ka prishur shëmbëlltyrën e Perëndisë, ka prishur krijimin e tij, që krijimi rënkon, përsëri ne përjetojmë bekimet e Perëndisë. Sado që është prishur gjëra, sado prapë shikojmë shumëshmërinë dhe çfarë Perëndia ka krijuar. Çfarë nuk shkon me këtë botë? Çfarë nuk shkon me neve? Ne kemi rebeluar edhe një herë ndaj krijuesit. Dhe jetojmë të ndarë për tij, dhe ai ka dërguar edhe një herë birin e tij, duhet ta theksojë vazhdimisht. Për të na kthyer neve te krijuesi, për të restauruar shëmbëlltyrën në ne të Perëndisë, që ne vërtet mund të jemi, ashtu siç na ai na krijoi në vargun 31. Edhe mbyllim me vargun 31. Dhe në vargun 31 në fakt çfarë mësojmë? Vargu 31 thotë: atëherë Perëndia pa të gjitha ato që kishte bërë, dhe ja, ishte shumë mirë. Dhe u bë mbrëmje, dhe u bë mëngjes, dhe ditën 6. Dhe mësojmë në fakt 4 rrjedhime kryesore, dhe nuk do të ndalem shumë gjatë, tash më kam hundur kohën, por shikoni me vëmendje së pari, e vërteta është, kjo është bota e Perëndisë. Bota e mirë e Perëndisë, kjo është mbretëria e Perëndisë. Thotë, atëherë Perëndia shikoi të gjitha që ai kishte bërë. Kush kishte bërë gjitha këto gjëra? Perëndia. Dhe ai tha, është gjithçka shumë e mirë. Edhe çfarë duhet kuptojmë këtë? Përmbushja në këtë jetë vjen kur vetëm ne bëjmë atë gjë për cilën ne jemi krijuar. Problemi është që ne jemi duke përpjekur të bëjmë atë gjë për cilën ne nuk jemi krijuar. Ne kërkojmë gëzim dhe kënaqësi atje ku nuk mund ta gjejmë kurrë. Vetëm kur bëjmë siç thotë Perëndia, ne bekohemi. Perëndia krijoi, udhëzoi dhe bekoi, dhe ne jemi supozuar të jetojmë në botën e Perëndisë, sipas fjalës së Zotit. Në fakt, Perëndia i dha udhëzim në çdo gjë njeriu. E bekoi dhe i dha udhëzime për çdo gjë. Njeriu është supozuar të jetojë sipas shëmbëlltyrës së Perëndisë. Imagjinoni një çekiç. Kam një çekiç, por çekiçi është bërë për gosh, po unë përdor çekiçin për të prerë një dras. Tani mund ta provojmë, por nuk është se do shkoj shumë larg. Problemi edhe një herë joni, çfarë do të thonë me këtë? Pyetja është edhe një herë, pse ne jemi të papërmbushur? Pse ndjehemi ne bosh? Pse njerëzit ndihen bosh? Pyetja është, nëse ndjehemi bosh, të papërmbushur, është për kë jetoni? Jetoni për Perëndinë, për cilin ju jeni krijuar, apo jetoni për veten tuaj, për krijesën dhe vend të krijuesit? Apo bëni me jetën tuaj çfarë Perëndia ka supozuar që ju të bëni? A është bota e Perëndisë dhe vetëm ai në qendër të jetës tuaj? Pastaj, kjo botë është e mirë, ne shikojmë që Perëndia thotë është shumë mirë, por çfarë nuk shkon me këtë botë? Ne shikojmë sëmundjet, ne shikojmë tornadot, bota thotë rënkon tek Romakëve 8:18-2. Krijimi rënkon në mallkimin e mëkatit, kur njeriu rebeloi ndaj Perëndisë, gjithë njerëzimi ranë në mëkat, edhe gjithë krijimi i tij ranë në mallkimin e mëkatit që ne do shikojmë më vonë. Por edhe një herë, kjo botë është në rënkim, apo jo? Ne në fakt e dëgjojmë rënkimin e saj çdo ditë. Dëgjojmë njerëz që smuren, që vdesin, e dëgjojmë probleme nga më të ndryshme, nga do që ta kthesh syt, shikon problemin çfarë ka shkaktuar mëkati dhe rebelimi ndaj Perëndisë. Edhe në fakt dhe gjithë kjo madje që ne shikojmë prapë se Perëndia na bën ne që të përulemi dhe kthehemi te krijuesi jon. Në fakt edhe çdo gjë dhimbje që ne përjetojmë. Ju më dëgjoni pak më vonë. Perëndia është tërësisht sovran. Edhe në gjërat që ne përjetojmë, dhimbjet, nuk janë dhimbjet aksidentale në këtë botë. Asnjë gjë nuk është aksidentale. Ai ka dizenjuar edhe dhimbjen dhe çdo gjë që përjetojmë ne
që të jetë mëshirë dhe hir për neve, për të mirën tonë, për të na kthyer neve pikërisht te krijuesi jon. Dhe ideja ashtu që Zanafilla 3 çfarë na thot? Na thot që Adam e katoi rebeloi ndaj Perëndisë dhe autoritetit dhe kjo solli mallkimin e drejtë Perëndisë mbi botën. A pushoi njeriu së mbajturi shëmbëlltyrën e Perëndisë? Jo. Por pas rënies në mëkat, njeriu akoma ruan shëmbëlltyrën e Perëndisë dhe kemi shpresë apo jo? Shpresa është që Jezu Krishti ka ardhur, ka mundur mëkatin, ka mundur djallin, ka mundur gjithçka. Dhe Jezu Krishti është shëmbëlltyra e përsosur e Perëndisë dhe vetëm përmes tij mund të fitojmë shëmbëlltyrën e Perëndisë dhe ai është Adami i dytë, Adami i fundit që erdhi në botë për të na kthyer neve tek Perëndia. Pra Jezusi vdiq dhe u ngjall për të hequr mallkimin tonë, për të hequr mallkimin nga jeta jonë, për të hequr mallkimin nga bota dhe për të restauruar neve në fillim fare dhe për të restauruar gjithë krijimin e Perëndisë, për ta kthyer krijimin e Perëndisë dhe gjithçka në qëllimin që Perëndia ka krijuar. Pra, duhet kuptojmë këtë gjë që do vi një moment që Perëndia gjithçka që ai kishte në mendje, në që shikojmë në krijimin, do ta kthejë në atë gjendje fillestare në mënyrë të përkryer. Ai gjithmonë e mban fjalë, Perëndia nuk dështon kurrë. Ai e kthen kaosin në rregull. Pyetja është, a jemi lodhur ne në mallkimin e mëkatit? Dhe unë juftoj të pendohemi nga mëkati. Vendosim besimin te Jezu Krishti, dhe ai do na çlirojë. Kjo është e vërteta pra. Kjo botë është një botë që rënkon, por merrni zemër, sepse do të krijohet një botë tjetër e ladishme kur të kthehet Jezu Krishti. Pati dashur, ne të falenderojmë për fjalën tënde, falenderoj për fjalën tënde të mrekullueshme, falenderoj që na ke krijuar Zot në shëmbëlltyrën tënde, që na ke bërë kaq të veçantë. Ke vënë mbi neve shëmbëlltyrën tënde, që ne të njohim ty Perëndi, që të kemi marrëdhënie personale me ty. O Perëndi, çfarë mirësie, çfarë bekimi, çfarë e mrekullueshme o Zot, por na fal neve, fal o Zot që ne nuk e vlerësojmë o Zot. Nuk e vlerësojmë të njohim Krijuesin, të njohim Perëndin ton, nuk e çmojmë. Ne në fakt o Zot çmojmë çdo gjë tjetër që ti ke krijuar, por në fakt nuk çmojmë ty në të vërtetë sa duhet, ashtu siç të i meriton. Dhe që fakt është për të mirën tonë, është për kënaqësinë tonë. Jemi ne që humbasim gjithmonë Zot duke qëndruar larg teje, duke qëndruar larg përnisë tënd, duke qëndruar larg fjalës tënde, duke qëndruar larg shërbimit tënd, duke qëndruar larg vullnetit tënd, o Zot. Ne gjithmonë jemi duke preferuar mënyrën tonë, rrugën tonë, gjithmonë duke ndjekur atë çfarë na duket neve më e mirë, atë çfarë mëkati premton për që asnjëherë se jep ato bota o Zot. O Zot na ndihmon edhe, na hap syt o Zot, të shikojmë sa i mirë, sa i mrekullueshëm që ti je Perëndi. Që çdo gjë që ti ke projektuar, çdo gjë o Zot është e mira jonë dhe lavdia jonë. Na ndihmo o Zot që ne të kënaqemi me ty. Kënaqemi në bashkësi me ty, në bindje ndaj teje, në shërbim ndaj teje, dhe jetojmë si njerëzit e tu, si popullit të lavdinë tënde. Ne emrin e shumuar të Krishtit ne lutemi.